Përshëndetje, çuna dhe goca, sot jemi rikthyer këtu me një video tjetër. Sot në FIFA ka dal eventi TOTS. Me sa kam parë te live i FIFA-s, ka shumë, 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 shumë ndryshime. Shkojmë tek eventi si fillim. TOTS. Tu del Bellingami. Okej. Okay. Ligë një këtu. Ah, ok, luan këtu. Ok. Icon. Complete icon. Ok. 15 gola në çdo mod. Në a një a çdo mod, nuk e di mirë anglishtën, po thjesht në çdo mod më duket i bie. Daily training, ok. Këtu marrim 20 TOTY icon. A qa quha, nuk e di. Këtu luajmë ndeshje. Po që kanë me 200 në këto për të luajtur ndeshje. Dhe në fund merr Okochën, ok, vim te galeria, ku kanë dalë lojtarët 109 dhe 108. Marrim këta e njëherë. Ok. Këtu si fillim kemi Henry. 128 vrapi, 120 shooting, 107 passing, 120 driblimi, 96 fiziku. Kemi Turamin, RB, 119 vrapi, si që bë dhe RB që është super. Pasi 96, driblimi 104, mbrojtja 127 edhe fiziku 126. Van Basten 121, i paskam të dyja këmbët, gjunka, 121 vrapi, 125 shooting, 95 pasimi, 113 driblimi, 94 fiziku. Këto janë duke nga një kollore për momentin. Donnarumma. 125 diving, 126 position, 124 heading, nuk e di që është heading, po këto po i lexoj këtu poshtë. 128 refleksit, reflekset, se thash reflekset, se thash refleksid. What the fuck, që po them. Nejse. 115 kicking, 111 fiziku. Ok, këto janë lojtarët e tjerë. Al Ourain, Dembele, Gerard, Joao Neves, Vitinha, Marquinhos, Shevchenko, Rabiot, Barcola, Højbjerg, Akliokwe, David dhe Sherki. Këtu të majnit të shohim mirë. Ok, këto hapesh kanë ditët në vijim. Dhe këtu po t'i plotësojmë këto. Po t'i plotësojmë këto. Merë kemi Mascherano. Nice. Bonus. Aha, ok. New. Këtu pas ka dalë lojtar Mateusi. Nice. Tani shkojmë tek story, që ku kanë dalë pakot nga 103 deri në 109 overall. Shkojmë dhe hapim pakon e parë. Ajde, me fat. Na bjerë në lojtar i mirë. Ajde. Francez, CB, i PSV-s, nuk e di. Boskagli. Ok. Shkojmë hapim dy pako kështu. Ajde. Ajde në gjë e mirë. Irlandez, ST. Nuk e di kush është. Guesta 104, ok. Ta mund t'i fusim në exchange e mos më hyjnë në punë. Dhe një gjë tjetër që është, kam pa head to headin që ka ndryshur. Jo, nuk pas ka ndryshuar, po thjesht e pash që kishte ndryshuar në një vend, nuk e di. Ose do jetë këtu. Nuk e di, kishte ndryshuar shumë aty te live kur e pash unë. Kishte ndryshuar shumë gjëra. Ky është exchange-i. No, nuk e di, kishte ndryshuar këto zhveshjet, head to head gjërat. Nuk e di. Nuk se di fare. Ndoshta maron, ndoshta vjen kjo gjë kur të maroj head to head kur mbyllet për 2 ditë. Ka marrë dhe Gallagherin 105 me Peach Beats Sharca. Dhe po, unë kisha shpresoj të tregoja shumë gjëra. Po, derisa s'kan dal, nuk e di. Unë më sa pash atje, do dilnin shumë gjëra të reja. Më sa pash e live, po hapim dhe i pako tjetër këtu. Holandez, CM, i Ajaxit, Tyler, ua. Qa të bëj unë tani? Me që e kam 105, i kam 105, gjithë mesfushorët do të dhe fus për exchange, i fusim në exchange të lojtarët, 1, 2, 3, 4, 55, që të qërë? Qa thotë, u? Jo, shok, lëri herë. Qa ka dalë në gjë e re? Kaq, nuk ka më. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.